Një garë jashtë rregullave që ka imponuar tension edhe në kalkulimet më të mira elektorale na çon në SBA, ku rezultati i ngurtë zgjedhor ka lënë pezull rezultatin si rallë herë dhe ka detyruar të artikulojë edhe akuzën për vjedhje votash presidentin aktual Donald Trump. Çfarë ndodh rëndom dhe ku është diferenca në këto zgjedhje amerikane? Flasim sot me zotin Bledar Skënderi, ekspert për zgjedhjet, ish antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Shqipëri. Mirëdita dhe mirësevini zoti Skënderi. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Besoj se si rallë herë situata zgjedhore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të ngrejë një paralele edhe me zgjedhjet e zhvilluara në Shqipëri, ku ju keni përvojën tuaj dhe besoj mund të ndani edhe impresionet. Çfarë ju thotë kjo praktikë zgjedhje që vjen nga SBA-t? Së pari duhet të sqaroj për publikun që përse duket sikur kësaj radhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bëhet një proces i sërgjatur votimi. Shpeshherë ne akuzonin që KQZ-ja në Shqipëri vononte procedurat e votimit apo në përgjithësi rezultati i procesit numërimit dilte me vonesë. Duhet të saktësoj faktin që ne jemi nga vendet që nxjerrim pak a shumë në kohë më të shpejtë rezultatin e zgjedhjeve. Por çfarë ndodh në vendet e tjera me demokraci të zhvilluar? Në momentet e para që nis procesi numërimit dhe shihet që kush nga kandidatët po fiton ose duket qartë tendenca e fitusit, kundërshtari uron tjetrin dhe kjo quhet është kultura e pranimit të rezultatit. Ndërkohë që procesi numërimit vazhdon dhe herë tjera në Amerikë ka vazhduar dhe javë mbrapa procesi numërimit, pavarësisht se natën e parë është marrë vesh fituesi dhe procedurat ligjore për të vazhduar numërimin kanë vazhduar me ditë të tëra. E njëjta gjë ndodh për shembull dhe në Austri. Pavarësisht se 2 orë pas mbylljes procesit të votimit doli fituesi, procedura vazhdoi edhe një javë mbrapa sepse ishin votat të ardha me postë, të cilin ndonin kohën e vet për të ndarë secili sipas distrikteve dhe rajoneve dhe për të llogaritur rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. E njëjta gjë ndodh në Amerikë, votat të ardhura me postë duan atë kohën e vet të ndahen për cilin shtet janë drejtuar, të ndahen për çfarë zone janë ose distrikt janë drejtuar dhe pastaj të llogariten, të numërohen dhe të kalkulohen në rezultatin përfundimtar. Zoti Skënderi, megjithatë, ajo që besoj na ka bërë të ngrejmë një paralele dhe që ka befasuar nuk është më shumë koha fizike që është nevojshme për shkuar drejt të rezultatit edhe numërimit final të votave. Janë akuzat që ka artikuluar presidenti Trump për vjedhjet votash edhe një sistem të konsoliduar si ai amerikan që gjithmonë ka qenë një shembull referencë. Është e çuditshme për herë të parë ndodhen që kemi akuza publike që me të vërtetë na duk vetja sikur po zhvilloheshin zgjedhjet në Shqipëri. Duke ndjekur presidentin Trump që me deklarata të tipit mbani duart larg kutive, mos manipuloni votat, është mund të them hera e parë që dëgjojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuza të tilla kaq të drejtë për drejta. A keni një lexim për këtë apo është thjesht qëndrimi i një presidenti i cili në fakt ka qenë kontravers që në krye të herës kur u emërua në këtë detyrë? Unë mendoj që është një qëndrim personal i presidentit, i cili mund të themi që tashmë është një president në detyrë. Megjithatë, kur jemi tek procedurat edhe proceset që do duhet të ndjeki kësaj radhe edhe politika amerikane, është pikërisht presidenti Trump ai i cili po ngre edhe pretendimet për abuzim me vota e vjedhjet e tyre që ka një lloj shpresë tek drejtësia tashmë dhe jo tek numërimi i votave. Atëherë akoma nuk ka mbaruar procesi numërimit të votave të ardhura me postë, që për herë të parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ky numër ishte një numër shumë të konsiderueshëm dhe duke qenë një numër i konsiderueshëm janë votat të cilat po ndryshojnë dhe rezultatin. Dhe pikërisht për shkak se rezultati është shumë i ngushtë, këto vota po bëhen determinante dhe prandaj janë ngritur dhe pretendime nga, sidomos nga presidenti Trump për manipulim të këtyre votave, duke parë që këto vota në shumicë janë për rivalin Biden. Megjithatë, në qoftë se e lexoni si një njohës i mirë i proceseve, atëherë sa janë shpresat e një presidenti të rikonfirmuar nga gjykata e lartë dhe adresimi në drejtësi? Gjithë ekspertët hedhin sytë dhe shohin një paralele të ngjashme midis garës në vitin 2000, midis Bushit dhe Al Gore-it. Por du të them që nuk ka ngjashmëri në këtë aspekt. Për shkak se në vitin 2000 kemi një vendim gjykatës lartë i cili, si të thuash, shpalli Bushin president, por kishim në një etapë tjetër, kishte marrë procesin numërimit të votave, patën kontestime dhe po kryej një proces rinumërimi. Pra, kështë marru faza parë procesit, ishte bërë një logaritje e rezultatit për shkak të diferencës së ngushtë në disa zona, palët ngritën akuza dhe pretendime se disa vota ishin numëruar gabim, dhe filloi një proces i sërgjatur rinumërimi. Dhe gjykata e lartë ndërhyri duke ndërprer procesin e rinumërimit. Dhe masi ndërprer procesin e rinumërimit, ngeli në fuqi rezultati paraprak, i cili shpalli Bushin fitues.
Në rastin konkret, ne nuk kam marruar akoma faza e parë e procesit. Do të mbaroj numërimin një herë dhe pastaj të ngrihen pretendime nga palët, por nuk besoj se gjykatë kemi një paralele midis vitit 2000 dhe vitit 2020. Pra jemi në situata komplet të ndryshme. Pra nuk besoni se drejtësia edhe në rastin amerikan mund të çekuilibronte rezultatin, që tashmë duket se nuk ka shpresë për të ndryshuar hartën e kuqe. Unë besoj që në qoftë se do ketë ndonjë kontestim nga palët ose ndonjë betejë ligjore, ajo do lidhet sidomos me pjesën e rinumërimit në zona të caktuara ku diferenca ka qenë shumë e ngushtë. Por gjithsesi, përsëri them që do varet nga rezultati përfundimtar. Në qoftë se një nga Bideni që duket deri më tani që është më tepër afër fitores, do ketë një rezultat jo afër pragut, por diçka më thellë, të shikoni që gjithë pretendimet për shkelje ligjore do sfumohen. Sot Iskënderi, duke u pasur ju në studio, natyrisht që nuk do ta humbasim shansin për të diskutuar për rastin shqiptar dhe aktualitetin që na prekupon, e natyrisht është çështja e kodit. Praktika juaj na mundson marrë një opinioni konkret. Tashmë me kodin e ri zgjedhor, me formulën me cilën duket se do të shkojmë në zgjedhje, cila besoni ju se do të jetë sfida në anën e menaxhimit të procesit zgjedhor me këtë formulë të re? A do të kemi vështirësi si në dimensionin politik ashtu edhe anë të menaxhimit? Besoj se përvoja u jep një orientim në fazën ku ne jemi diku 5 muaj para zgjedhjeve. Atëherë me ndryshimet e reja në kodin zgjedhor është ndryshuar sistemi votimit. Nuk kemi më votim të thjeshtë siç bëjmë përpara që votonim një koalicion ose partin brenda koalicionit, por ne tashmë kemi një votim që qytetari do votoj një nga subjektet zgjedhore të cilët ai beson dhe një nga antarët e listës për të cilën ai beson që mund ta përfaqësojë më mirë në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo dhe procedure do një fazë përgatitore për të ndërgjegjësuar publikun, sidomos për mënyrën se si bëhet votimi. Pavarësisht se është një mënyrë e thjeshtë që qytetari në fletën e votimit do ketë vetëm listën e partive dhe do kemë një tabelë me numra, për shembull po marrim Tiranën që ka 36 numra, dhe bashkëlidhur fletës së votimit, aty në qendrën e votimit do jetë një libër ose një fletore se të mund. Në qoftë se kemi 15 parti të regjistruar me 15 lista nga 136 të listës kandidatëve të secilës parti. Në qoftë se qytetari votuesi përzgjedh një nga partit për cilin do të votojë dhe një numër automatikisht ka zgjedhur atë numrin korrespondues të listës së partisë. Kështu që nuk kemi ngatresa. Por thjesht duhet të orientojmë qytetarët të bëjnë një fushatë shumë e gjerë sensibilizimi, që qytetarët të mësohen se si të identifikojnë kandidatin konkret për cilin ata duan të votojnë. Së dyti, parashikimet janë që ky lloj procesi do sjellë një zgjatje, si mund të themi, të procesit të numërimit. Nuk ndryshon asgjë në konceptin e numërimit. Numërimi do bëhet përsëri në vend numërimit të votave të përqendruara. Pra çdo KZZ do ketë atë vend numërimin e vet të votave. Do bëhet përsëri me përfaqësues nga forcat, nga palët që janë pjesëmarrëse në zgjedhje. Por unë mendoj këtë gjë. Në momentin që do numërohen votat e partive, do dali fituesi, atëre bi fare ajo pjesa e presionit mbi numërues ose mbi palët për të parë se cilët janë kandidatët fitues brenda listës së partive. Kështu që nuk besoj se do kemi tension. Faza e parë e numërimit, numërimi i votave të partive për të parë kush është fituesi i zgjedhjeve, mund të ketë në rast të rezultate të ngushta, mund të ketë këto gjëra që po shohim në Amerikë. Rezultatet e ngushta gjithmonë prodhojnë tension dhe prodhojnë pretendime nga palët. Zot Iskënderi, meqense thoni se do të kërkojnë ndoshta më shumë kohë fizike, kjo do thotë se ka më pak apo më shumë shanse për kontestime në këto zgjedhje? Kontestimet, atëherë do kemi dy lloj kontestimesh. Kontestimet e para janë nga forcat politike për rezultatin politik. Së dyti, unë besoj se për të parë në këto zgjedhje do kemi dhe kontestime nga kandidatët brenda të njëjtit subjekt zgjedhor, për të parë që kush është fituesi ose kush nuk është fitues. Kështu që kontestimet ose ankimet ligjore besoj do jenë në të dy këto sfera që përmenda më sipër. Sot Iskënderi, unë ju falenderoj që ishit sot në studion e ADCN, duke ndarë me ne pak nga përvoja dhe ekspertiza juaj për zgjedhjet amerikane, por edhe atë çfarë na pret ne për pak. Ju falenderoj, ishte kënaqësi.